Pas kërkesës së Bashkisë Lesh për lirimin e mjediseve të KZAZ-ve, në qark janë hequr dhe listat e zgjedhësve në zbatim të vendimit të marrë nga Partia Demokratike pas protestës së 21 qershorit. Pavarësisht kësaj situate, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të dërgojë materiale zgjedhore në KZAZ-t 12 dhe 13, që janë vendosur në objekte të tjera, ndërsa ambientet e shkollave Hydajet Lezhë dhe Beslidhje janë marrë në ruajtje nga policia. Në bashkitë e tjera të djathta, listat zgjedhore vazhdojnë të jenë të afishuara pranë qendrave të votimit dhe KZAZ-t thonë se janë në punë për përgatitjen e procesit. Dy KZAZ-t në Bashkinë Lezhë, përgatitësisht 12 dhe 13, ruhen nga forcat policore. Përveç qarkut të Lezhës, edhe në Bashkinë e Kamzës janë vendosur efektivet e policisë, ndërsa brenda KZAZ-ve vijon furnizimi me material për përgatitjen e procesit zgjedhor në 30 qershor. Ndërkohë që afrohemi ditës së zgjedhjeve, policia vijon të ketë në mbrojtje KZAZ-t ku pritet që të mbahen dhe votimet. Që në orët e para të mëngjesit, pranë KZAZ-s numër 27, e vendosur tek shkolla Ibrahim Rugova në Kamzë, dhe në KZAZ numër 28 në Paskuqan janë vendosur nga dy patrulla policie. Efektivët e rendit shërbejnë me dy turne nga 12 orë për t'i paraprirë në një situatë të mundshme tensioni. Ajo që ka bie në sy është se në KZAZ që ndodhet në Babru, nuk është vendosur asnjë efektiv policie, nisur edhe nga situata e qetë që ka qenë ditët e fundit në këtë qendër votimi. Policia është vënë në gatishmëri një javë para ditës së zgjedhjeve, ku 7000 efektiv do të pozicionohen pranë qendrave të votimit, ndërsa pjesa tjetër, rreth 5000 punonjës, përfshirë dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, do të qëndrojnë në gatishmëri përgjatë gjithë procesit.